Qendrimi këtu në Syri, në qytetin e vjetër, ku në një galeri artesh në Kronen Galeri, gjendet një ekspozitë e një piktori shqiptar, një vendimtari të çështjes kombëtare, Emrush Xhemali. Kjo galeri ka dy kate, me të cilat Emrushi ka ekspozu punimet e veta. Kjo është kati i parë. Dashur shikues të televizionit Albanian American Vision, sot kemi artu në Zürich, në një ekspozit të artit pamor, që quen art figurativ, ku ka ekspozuar pikturat e veta një piktor, Emrush Xhemali, të cilin unë më tepër e njoh si vendimtar dhe luftar të çështjes skombëtare. Për Emrushin, ndoshta nuk ka shumë nevojë të flasim, sepse këtë e njohim, është figurë publike, prandaj më fillimisht të japim fjalën atij. Emrush, them mirë se gjeta, po mirë se erdhe. Se me që ti je ma tepër në Kosovë, po jeton, ta shekelon Zvicrën, në thuj pak, kush është Emrushi, s'pa ku ne të njoftohen ata që nuk njofi. Po, unë këtu jam në cilësinë e piktorit. Kam kryu fakultetin e artit në Prishtinë, kam magjistru të profesori mirë njohur Recep Feri, kam bërë ekspozita që nga vitin 1974, pastaj 76, 78, 79, gjatë kosa kam qenë student, jam arrestu, kam qenë burg 3 vjetë e gjysë, nuk e kam nalë veprimtarinë artistike, në Zvicër, në Belgjik, në Luksemburg, në Macedoni, kuptuat në Kosovë, kështu me rogë, kam bo ekspozita vazhdimisht. Në Zyri i bjen me qenë ekspozita e tretë. Kjo ishte Emrush Xhemali, piktori, mi po ne ma te i për e njohim si një vrimtar të qështë e skomtare, luftetar të ushtrisë e lavdishme të Kosovës, i cili e la Zvicrën dhe shkoj në radhët të ushtrisë shqimtare të Kosovës. Unë Emrushin e kam njoftë edhe ma herët, pavarësisht që kemi veprune për grupet të ndryshme, kemi pasë të fërkime tona, por një qëllimi vetëm ishte, qëllimi i Kosovës. Emrush, si ndihesh ti tash në rolin e piktorit, me që jeta jute faktikisht është ma tepër e brimosur me brimtari? Po, në kolegjin AB, mësoj figuracion studentëve, nërka që të to, shkoj herë njoftë, kom i klasë, ku mësoj student pikturojnë. Këtu ku jemi është një galeri e njohur e artit këtu në Zyri, është ndërtesë e shekullit 13, është një ekspozitë e radhës, për rëndësia që ndërën aty se parathënjën e katalogut e ka shkru një studius i njohur francez i artit figurativ, është doktor i historisë artit edhe doktor i letërsisë në Universitetin e Lumierit dhe në Sorbonë. Pastaj këtu në ekspozitë më kanë nderu me ardhje edhe drejtori i kolegjit AB edhe artisti i mirë njohur Ilir Tofa, kanë qenë edhe musafir tjerë që i kanë dhonë rëndësi të madhe kësaj ekspozite. Mirë, me gjithatë Emrushin nga modestia do ikë anës e vërmëtarisë patriotike revolucionare, se tër jetë nga ka kursu qërësës e kombit. Me gjithatë po këthejmë prap do t'jam shumë kongull, i artë nga artë. Mirë po unë të të ardhjit dhe gjëmë e qërësë e kombëtare, se shumë tasë rëmë aty është një piktur për jënë simbolet kombëtare. E në gjyre. Jemi këtu para një piktur. Po, kjo është, jëmë frimzu prej Antonio Vivaldit,
përreja asaj simfonisë katërstinët. Edhe kjo katërstinë, dhe më thonë pranvera, vera, vjeshta, dini, po jenë minivan. Oshte përshtachme për dikun një salon të madhë ose hollë. A mund të thotë se po. 4 apo 1? Mundet e lashtu, është një vetë. E më rrushme që dhati, unë thash, një veprimtar është piktor. Si ke bon dërlidhjen e këtyre dy profesioneve, njëra ka qenë se çështën e revolucionaritetit ne e kemi marrë si domosdo profesione e paske artin. Unë të kam njoftë nga shkrimet. Më thuj ndërlidhjen e këtyre dy vegzave. Është një studius i art ka qenë në vjes post, Mustafa Ferizi, studius i më i mirë i artit që kemi pas dhe prezantues i na për ekspozita. Ai në një ekspozicione kam pasur në honi dy Robertve, në parathënjën e katalogët edhe para publikut, pa thonë që gjithë njeri zakonisht e ka një ideal. E mërushi dhe me për mu, pa thonë i ka dy, e ka politiken edhe pikturën. Edhe gjithmonë këto kanë shku paralel. Muni me besu ose jo, po nëjherë kur kisha ku, edhe që ish luftime, në gjyrat vajt normalisht që s'kum pas, për fatkecisht Kosova ka qene bo me shkrom, edhe thënë gjell ka pas, letër kum pas në qantën e ushtris, edhe kum bo disa për tretve, të shurve të ramë që ashtu në që të kushtë. Gërshetimi i artit figurativ me vimtarin tënde patriotike, revolucionare. Tu është ajo pjesa shumë. Pezom Serbia, kur e po ke zërën e Kosovës, me të njime kom normalisht, që këta shka i ka morë në pytje, edhe ja ka përplos për ftyre zërën, edhe ka shatu, thonë qëre që shka ka vizatu kë kundra neve. E ki parasysh ato karikaturat që i kom bo në zërën e Kosovës, kundra ullhezve të atërshëm Jugoslavisë. Grishkët edhe thash në kërshetimi e vëndarisë me atë. Oshtë taj qikëm, një herë e kam pas ekspozu, në mi një herë mas luftës, por mendoj se o më rëndësi edhe një herë do t'i këthejhem, thash në kushtet tjera, edhe me një pregaditje tjetër, se nuk jo në konë bashkë pregaditura për ekspozim. Jo në tu, jo në taman një ekspozit, del vetëm me që tu. Japi mundësi pra një emrushit që në ispjekoj disa nga pikturat e veta. Emrush në të lutim në ispjeko pak. Po, me që të meta bërgj, me shumë dashurie këm punu Rëgjep Malin, është piktur 16-18 aty. Pastaj Kadri Zekën, Jusufin, Afrim Zhitijen, Farej Fazlion, gjithë herojt, të radhin për tyjnë që nuk i karo me vizatu ose me pikturu. Okay. A është piktura Rëgjepit që gjendit sot në lokalet e zyres Ali Ahmetit? Po, na kemi qenë, qysh me thonë, kontakt për hershëm, edhe aty është, po. Është, këtu është një piktur e ka titullin Rotacion Shëshërëve. Më thonë, bilbil kjo shekull, orë e qasë në rrët, binë poshtë të lartit e veçlit qojë, në bëjo. E, është qajë ati. Sa i knaqën e vizitorët që erdhen këto ditë? Po, vazhdimit gjatë ditës ka vizitorë, zvicran që vinë, vizitojnë, morin katalog, morin informacion, jam shumë i knaqën me vizitat që i bojë. Po informimi, sa ka qenë informimi lidhur me ekspozitën, se i kemi të rralla ekspozitat e artit? Na, kemi qenë, informimin e kemi bo vetëm të them në këtë botën zvicrane. Vajza ime Jona, që kujdeset për këtë punë me mikun tem Naj Masanin, ata dhe merën me pikturat e mija, drejtën më thonë, ata kanë bo informimin e bashamirëve të artit në qytetarëve e vardarëzve zvicëran. Kanë qenë të informumë edhe disa prej peshukve të me, disa fatke si s'ja kumë ditë adresat edhe më jeket që s'jën, s'kanë mujtë me ardhë. Mirë, në atërë, do të flasim sërish me emrushin në fund të vizitës e ekspozitës,
Ja, kjo është një galeri e arteve ku Emrushi arriti të vijë nga Kosova, derisa shumë piktor edhe krijues në bashkëdhetar tanë në Evropë, s'para mund t'i gjenë vende ekspozime të pikturave të tyre. Danke Ihnen. Bitte schön. Ja tani po hym në hapësirën tjetër të galerisë ku Emrushi ka ekspozuar pikturat e tij. Këto janë ca piktura jashtëzakonisht impozante. Ju si që dëgjota më herët, Emrushi është njëri nga vëmëtarët e çështjes kombëtare, i cili tërë jetën e vetë ja kushtoi çështjes së luftës për shlirim dhe bashkim kombëtar. Krahas kësaj lufte, Emrushi me një përkushtim të veçantë u morë dhe me artë me profesionin cilin edhe e studioj. Janë të njohura pikturat e ti të Kadrizekës me gazetin Liria në duar. Piktura e famshme kushtuar Recep Malës, cila sot si që murën vesh gjendet në të gzyrat e Ali Ahmetit në Tetov, ma konkretisht në Reqic. Këto e në pikturat e famshme të Emrushit. Vrush në thuj pak për këtë pikturë, si do mos, kjo për në intereson. Po Konstantini e Durentina, këto dëshira që shpejt me që Durentinën të Venlindja, më ka shty që me bo apëshe është një kalurim i rëfeshëm i dy protagonistëve drejt Venlindjes. Cikël i punimeve me temë që po në Vëbërdën. Arsia dhe shkaku, që ka të ka shtyrë pikërish në Vëbërdën? Unë kur isha deputet, këtë cikël e kam punu. Kuvendi i Kosovës me gjithë se ne kundërshtum një pjesë, që tjetë pjesë e trashëgimisë kulturore sërbe në Vëbërda, që të fakt nuk ishte ashtu, u morë vendim në mënë kuvendin e Kosovës si pas plonit ratisorit që të përfshijet si kulturë sërbe, si trashëgimi kulturore sërbe. Atëhere u si jëmë pasionan në pikturë, jënë një po i pata bon 24 pomjet në Vëbërdës.
Dhënë jena nga tu është kështu monumentale, është shumë e madhe, ajo është në Prishtinë, s'ku mujtë me transportu. Dhe të tjerat jënë gjitha variantat, dhe më thonë pjesa antike e në Vobërdës, sepse ka gjetjet mjaftushme që lënë me kuptu se në Vobërdës ka qene banume vetëm mesjet, për që nga lashësia. Kuptuhet, në kohën kur është shkatru prej luftrave, prej turqve, në Vobërdë në kulmin e vetë zhvillimit i ka pas 50.000 banor, në kohën kur Londra, si që thut, i ka pas 20.000 banor, ose Bazeli, në atë kohë i ka pas 5.000 banor. Përka që në Vobërdë 50.000. Dije që farë loj qyteti prej matë më dhajme të Evropës ka qenë në atë kohë. Kjo është një dhimbë. Mund të thuhet se ti këtu i ke shpasur ndjenjat e tua këtu. Sigurisht që po. Nuk, do të thonë, nuk është bashkëkrejt e rëndom të mi bo 24 pamje për të njëjtën temë. Është pak e bezdeshme, apo jo? Po, aqë e kum posë, si të themat, i kom qeni motivu me dëshmu të kundërten për mes artit, se për mes votimit, ajo po se po në kuvendë dhe diskutimit, por edhe për mes kësaj forme e kum gjithë mënyrën me dëshmu që kjo trashëgimi është trashëgimi e popullit Kosovës, pavarësisht në periodat ndryshme kush e ka posë në zëtërim në Vobërdën. Kështu se ku menu asë njëherë, dhe më thonë mu intervistu të punim o më punim, sepse unë vetëm i kam bërë, nërso të tjerët i mlerësojnë, ose të tjerët, ate që e shohin nuk dëshirëm ja u prishë. Më thonë, se gjithë shkush shë diçka që tjetëri nështë nuk ishe. Po, kjo tablo e kora në cine vetë mojë, i kushtu të asoj gjeneratët femës, lojzave të Kosovës, që pas përfundimit kjosës tjetë fitore, prendërit nuk i lerin të vazhdojnë shkollimin, edhe i bëllin burgën shtëpia. Kështu i ndodhe edhe vojzës gjagjaj të tim, me vjëndës, nuk i lejun të shkojnë më të kjerë shkollin. Atëherë, une kisha këj bashkë me të të vjeqarën, edhe më dhim fart. E burra edhe kemi bo me model është punum këj punim, edhe ideja ka qenë me bo një krasem jeta e kësoj mas kryes e shkollës fillore ka qenë e ngjashme me këtë lullin që jo këtu. Këta e pata këput nga kopshje edhe e puta në bokal. Edhe kjo me një farforme jeta e soj nga këtë moment ka morë këtë formë. Oshë këput nga jeta edhe oshë në gjithë në brenda këtë mërë. Prandaj, bile një mekja dhe shokje jam, piktar që është i Smetja Nuzi, kur e pati po mas luftës, tha, more, këto gjera në kanë pas met, pa i regjistru në piktur, tha, këto e ka vlerën e vetë edhe muzeoli. Kështu që kjo është ajo që u dashtë thutë rëksoj pikturë. Po kjo pikturë, Emrush, a mund të nga përshkruash pak? Kjo është me temë shëshërë, si titull e ka të lirë dhe robër. Në më thonë, njëjë rëndëmët, esë rrugëve të veta, është një pejsaj surreal ku po vëthtoj njerës edhe kanë përshtypjen që jënë të lirë. Me gjithat, një autoritet i kontrolanë. Ta? Në më thonë, para te e ka këtë titull. Është thjesht me tem nga realitetet e një. E mbrush nga fort për këtë pikturë këto që jemi? Shikon, pikturat e mija, molla është një simbol që më përcjell, e ka vrejt edhe studiusi
Gilbert Gardez, ka boni pjesë të vështrimit pikërisht për këtë. Po nuk kam vetëm në këtë tablo, ka disa tablo që i kam kushtuar anësi. Ku gjendet molla? Zakonisht i kam titulluar ose molla ime ose molla e kuqe. Pse vetëm një? Po të ishin dy, konflikti bjen. Po gjithmonë kur është një, synohet nga shumë palë. E dihet, molla kuqet e shqiptarët nuk simbolizan vetëm të mirën, edhe një diçka që ushqet njëri me te, por në ratë parë simbolizan një histori që dihet prej mëtë. Po edhe diçka idilike, kush nuk e dëshiran, një banem me një drumë si ky i mollës kuqe. Sa t'ka përcjell në veprimtarit tënd gjatë viteve pikërisht molla kuqe? Po të njëjtën, e si më me ditë. Ja, si shpo e shihni këtu, në gjithë të piktur gati figurën edhe molla, kësë simbol, aqë i kanë shumë për gjithë të shqiptarë, simbol i ndërgjegjës, se kombit molla e kuqë. Të dashur shikues të televizionit, ja sot ishim këtu pra e pam, dhe vizituam këtë ekspozit pamore të piktorit Emru Gjemali, veprimtari që është kombëtare, ushtar i ushtrisë lavdishme shërimtare të Kosovës. Këtu keni mundësi edhe deri në të dilën e mbrëmje ta vizitoni këtë ekspozitë, jashtëzakonisht të pasur me piktura shumë të mira. Ja vlen për ardhashit si edhe të tjerët për të kaluar një çast apo disa çaste të këndshme në këtë ambient të kaq të bukur.